Të pak të në tre persona kanë bedur të vrarë në Brazil në një shkëmbim zjarri mes policis dhe një grupi grabitësish në qytetin e Salvadorit. Oficerët e policis deklaruan se mbëritë në vendin e njëjarit pasi informatave të mara se një band po planifikon të grabitë në një banke dhe shkëmbimi zjarit nisi pasi të dyshuarit hapën zjarë kundër policis. Të 16 mbëdhjet e bandës u plagosu nga plumbat e policis dhe u durgua në një spital të afert, ku 13 mbëdhjet prej tyre ndëruan jetë si pasoj plakve të rënda dhe gjakderdjes. Nga ana e saj, policia njoftoi se asnjë nga oficerët nuk mbeti i vrarë, por njëri prej tyre u plagos lehtë. Ndërkohë, autoritetet nisën një hetim mbi ngjarjen e rënd. Policia braziliane është kritikuar në të kaluarën për përdorimin e tepruar të, të forcës vdekjeprurse në përpjekjen për të vënë kontroll në valën e krimit në lagjet e varfra të vendit.